Bismillahes, unë e mbarosh në Bismillah. Ju përshëndes krejt ata që më shikojnë mu, edhe të t'i marrej të gurubija me qaj, një tjetër model të t'a marrej. Tu i kemi Perbersit, kozë 200 mg, 100 mg vaj, sode të pukës, pukacës, edhe një pecive kemi këto, dy vej kemi. Edhe i rejnë e vëtë, vaj s'pani. Dhe të marrë të shmita, dhe të mjera. Dhe qesim vajin. Dhe qesim kosin. Sheqer. Shumë e mirë. Në të qesim e lukë këta sotës. Shumë në forum, të nëzëjët furra, nërsa t'i pregatiti gurubijët. Thank you.
topsa, topsa. Gjit, I lim me vaj. Sigur pjet I kemi gati. Brumi du me kjo I vot, për më bo ma të mire. Edhe ishtë një furr. Bra është e nëzim. Bra dhe të minuta. 5 minuta. Meri të që brat. Në bëjë të kemi gati, jam pjekur. Më në të ptopën pak. Ale I shërbimi, I lojna pak, në 5 minuta në të topën. Grabijet I kemi gati. Edhe I shpërndajmë. Kemi të mira dhe veçmi shërbeje që e dojna pak. Shumë të mira janë. Edhe ju bofshin mirë që kemi ajvar këto djathë edhe ulive. Edhe me qaj I pimi, qështë do një mi hongër, munde një mi hongër. Ju bofshin mirë. Shikusve e krejve, faleminderit që më shikojnë.